Qa ti them unë? Do thot ai S'ka ka qitë në pyll s'ka- mo. Po ta o, qilë Klevis, të ka- vetë ai ka. O Klevis, kam pas qef edhe unë me gjuj ty kur e kam kalu me dënime, s'kam ndërhy për hatër çunave. Qa po thotë E valla, bon- se s'e kuptoj. Kam pas edhe unë, kam desht me gjujt unë e ty kur ki lujt me dënime me Fabien, me Profen edhe me Nazarin, edhe Po. s'kam gjujt për hatër çunave. Se ja bajnë share Ergeci që është për momentin jo profesori, po 70 profesori as marrin loj. 70 s'marrin loj. O mirë olla, hajde mi qik dy aviona djalit. Po do viti udhi dy aviona të Okej. vlla, se s'kam nejt në air borsh. As S'ta të rri. shi olla, a fitova dy lojën. Pa tjetër, A o çu, a vlla, humba po dy lojë? s'ka, nuk ndërhyjet në këto loja, asnjë. Pse? Po Ja, s'ndërhyjet erdhi kjo o goca, vlla. goca O Klevis, faleminderit. Klevis, Ati udhi dy aviona. Po, i udhi, i udhi. o Klevis. Qa ke, a je në Faleminderit. rregull me mu? Në rregull A je jemi, në rregull me faleminderit. mu? Okej. Ha? Në rregull A je jam në valla, rregull me fitova mua? lojën o vlla tani. Nuk Hajde ka ti. lidhje, a je në rregull me mu, o shok? Vlla gaxhi, hajde i qik dy aviona. Jo, rë, O, kur të kuptoj. t'i hedhë Olt Nazari do t'i hedhi unë, ka i këtu los me lungën ai, pse të t'i hedhi Keni unë? dhe katër aviona për të në, ky i dha avionat e veta. Okej, ti japi Olci do jap unë. Peshmani i dha avionat, erdhi ja goca i odhi. Unë do Qa japi ti fundi. udhi? A ti udhi dy apo tre? Nuk e di, prit, të shkoj, sa si pash. Jo, re, 10.000 pika e vlla. A ti udhi dy? Dy, po, fiks. Dy më takonin, më takonin tre, mo. Po mirë, a ti udhi dy? Dy, 10.000 pikë, në ajnë A jem kujtë. Po ti dakord, screenshot, ta vëlla? dërgoj tu. Tash ta A jem dërgoj. dakord, ora s'më intereson, a jem Dakord jam, valla, dakord. dakord jam në rregull. Okej. Unë s'ndërhyj Okej. lojt kërkujt. O vlla, mos ti nuk dëshë me ja gjuj pa me ja gjuj dhe Olci, se Olci ka ik këtu los në krah tjetër tani. Hajde tjere, bidonxhi, hajde mi dhe ato dy aviona si Jo hodhi shtëpisë ti gjuj pa ti gjuj Olci. S'ka shans Love me you. ti gjuj pa ti gjuj Olci. Rob të shtëpisë, o, Ti hedhi rob një të lek. shtëpisë, Ti hedhi o një lek. profe. Jo I swear nesër, jo, to God. tani, ti aviona Ore tani. s'ti hedhi fare, po s'ti hedhi Olc Hajde, Nazari. paraqitu, leri, portët me rigon, Të paraqitu. si thu Olc Nazari ti po më thu mu. Do vi dhe Olci, do vi. Thirre, thirre të vi këtu ti gjym të ti për njerë. Ore, Thirre. s'po duhet që fare, a ishin tre ju valla. O As mos më profe, duhet që rob, fare, vlla, unë thash kush e kush do marr përgjegjësi për avionat e vet. Po mirë, hajde Rob mi të ta- avionat e tu, Po pastaj s'du të vlla, ti llogari për gjun dhe njerëzit Olci. tjerë. Ti gjun dhe Olci, s'du. rob të shtëpisë o Ti s'po profesor të nuk tjerë, më këtu llogari gënatin, për po kam Nazar, desht s'ta një- një qiu. It's a joke, bro, you know. Unë nuk how ti you gjuj react. rob shtëpia pa ti gjuj it's Olc Nazari, cool, it's harroje. cool, profe, it's cool, love you. It's no problem. Ku vajtja i Nazar sot vlla që e gjiu. Iko i thoni çika di Nazarit vit me çik dy aviona. Po Klevis, a je në rregull me shokun tat? Jo, ti je në rregull valla, në rregull. Faleminderit. Rob të shtëpisë se nuk më le mu kariku edhe unë nuk më le mu kariku se do Në të rregull je po e. Në rregull je po vetëm se Bravo Stella, unë fola i Vetëm se e pari. ke Po gabim ato që si unë ja thua. gjujta e tjerët nuk ja gjujtën Jo, avionat të Stella. Qolli, Se si profesori, gjuti, pse stodhi, bre po Kristo. kuptoj. Ko gjuja Kërkoj ti Vetëm ndjesë. nuk se hedhim këtu valla. Ma thënë gjë. Ata, unë ja gjujta. A je në As rregull me profja, shokun as tat? Olci nuk ja gjujta. Me ty jam E ja në gjujta rregull, unë në avionat rregull. ti. Kush o Klevis O që ti gjujt Elvir, kush të avionat? foli kes bëj? Jo, Bëj pse t'ja mute, gjuj nuk ja gjuj. Kur t'ja gjujnë gjithë do ja gjuj dhe unë. Jo, kur t'ja gjuje, kur t'ja gjuje, hajde gjuj se i gjuti djali dy aviona, hajde Rëp me të radhë. shtëpisë të gjuj lesh, nuk ti gjuj, po s'ti gjuj ti Olc A, Nazari. da, që më dhe mundje për këtë moti, po. Okej, Elvir, ja love shife you pra. so much. Shumë Shifa do t'i gjuj ajo. faleminderit, Elvir. Ti gjuj mu Kështu. lesh. Ore vlla, hajde mi dhe aviona ata të qifjat. Je S'ti gjun tavtari me Olc Nazari. moti apo qa, vlla? Qa ndi moti? Pse s'ti gjun Olc Nazari? A ka Qa frikë ndi Olci? moti, vlla? A e ka frikë Olcin? Ore qa frike ka Molci, nuk Po është thuj ndaj, aty Olci. ka ngec aty, E i ka ka mbyll frikë Olci. requestet. E ka Qa frikë frike ka Olci. Molci? Për qa e kam frikë Olci? Po thuj të ti gjun pra, ha. Po bere, dërgoje ti, pse iku, ha? Po shmira let mua ora ç'a bën Me Olci. ty ishte në loje. Olci ka jetën e vet, ti e bën e dënimin, se bën. Po, Po ka Çuna, jetë në vetë, follow, Orio, follow, se këteri kush për bëj qeshët follow, kur bëra unë këtë dënime. kam jo Ty, përmendje. ti, ati dhe ati. Rëp të shtëpisë Follow, Klevis follow. Çela ma ka bën një herë me Drilo, hila, drilo. unë s'ta gjuj sonte se s'ka shans po s'ta gjuj di Olc Nazari. Follow, Se ma ka follow, bën me follow, hila, follow. ama men Aviona do shpirt, hajde i dhe aviona për kokë të tezet e Klevis. utës se do teremi. Klevis. O Klevis, ai Hajde ma i dhe men aviona, hajde. Klevis, atë flas, a mos ata fiki dhe unë. Ama men atë not që loze mune ti dhe Olci, edhe profesori që as Olci, as profesori nuk ti gjujti, edhe unë ti gjujta se gënjeu do pe usa, tha më tha profesori. Ama e men? Qa tha ore? Që tha do pe usa, herë të gjujti di aviona do pe usa, edhe herë tha pastaj tha profesori më tha, e profesori kishte qenë live. Edhe as Olci, as profesori s'kan gjuj. Hajde Edhe mi unë ti qik gjuj muni aviona, lesh. mua, hajde mi dhe aviona do la, qa Edhe unë ti gjuj muni lesh, po s'ti gjuj di Olc Nazari. Por është mirë ky apo jo? ore? Se Jo, s'ki shumë fare. mirë jam, rëp shtëpisë ti gjuj, po s'ti gjuj di Olc Nazari. O vlla, të rava me loj, Jo. hajde mi dhe avionat. Po s'ti gjuj I ti hodhi Olc djali Nazari, avionat, o shok. ti gjuj lesht. Ore ata bëra dënimin, dy dënime rjeshëm. I ka frikë Olc Nazari, më frika cak. A dhe edhe çik dy avionat, pa lere frikën, se s'ka lidhje me frikën. Edhe di lesha, pse si thu Olci ti po më thu mu? Po është në live, ai s'ka dalë, është në live ai aty. E, I ka ndori kësët. Iku ai me lungën, ta futi ai. Iku me lungën ai. Ore nuk ja gjuj, jo kam. Tani sa të dëni, jepni gas se nuk ja gjuj. Keni punë tani. Po, na ke hap punë, o prof. Jo, mos më ke hap punë për zotin. Unë t'ja gjuj në Olci Po dhe. Nazar, hajde mi çik dy aviona tani. Ka avion është shoku, nuk ka avion. Ti s'ka aviona. Nga unë s'ka. Te? Nga unë s'ka. Jo, e ka bo me inat profesori se ju kena rraf dje. Me skemë Ti ka bërë me inat, o, pse qa të të vjen tjetër të mos Ka quaj vllai, ti. me skemë, me dallaverë, s'ma Po fut. erdhi më, çudi o vlla, qa do u të të Me të fut faleminderit. me mu s'ma merr dot, vllai. Me të fut me s'ma fut dot. Ti s'ma fut dot. o. Me të fut me Ore s'ma për fut atë dot. nime tu leri futjet e Ka karit, çfarë avion, futje? s'du me ti udhë. vlla. Si s'ma Si s'du me si ti s'ma ke u, majti hajde mi dënimin aviona mu? dhe qifsha jetën, burri i As ma ke majti Po, jo. dënimin mu. A nuk ma ke majti dënimin mu, edhe unë s'du me Ai ma ti. bëra dënime tu një apo jo vlla? Po edhe ti s'ke majt mu dënimin, shok. Kush t'ka mbajt dënime unë? Ti e, ti I ma kam tani, bërë të nesër, tani që po i kemi flasim qenë ke këtu. dënim borxh. Tani që po Qa flasim dënimit ke kam borxh? dënimin. Pse t'vini që s'ke nat? dalë aty Pse t'vini me nat? Hajde i avionat. Leri llafet kot. Kari. Nuk kit, du. kot. Jo, leva e ka çavita. Hajde i dy avionat aty. Ore, s'ka, fare, fare. Me dallavere s'ka. Po qa dallavere shok? Për qa dallavere shok? Ec ti e këte vje, se kur thush ti rrush kam humbur 10 kosha. Ore hajde mirë dy avionat se Ore, për aty nuk, dënime unë. valla. S'duar me ti hull. S'du. Si s'ma ma ke boti dënimin edhe unë s'du me ti hull. Po ti po tallesh me djersën time apo kështu? Po ti kështu i tallesh bie? me mua? Po ti tallesh Tallesh me lokalin tim ti? Po ti ti e tall me lokalin tim i bie. Kur jam tallur? Që se ke maj dënimin, që ke hik. Ere, të ka faj ky, sufllaqexhiu. Ere, të ka faj ky, panin e ka fshume. Hajde çik jo, makarone prishur, hajde me hidh çik dy avionat, më më qesh. Ja, shi që të boj, e ta bo me gishën, pak nuk të them. Po Jo, Klevi, edhe po ti si do t'i u hedhësh dhe ti aviona se po ky keshmani hodhi avionat. O Klevis, po s'ti gjujtën çunat aviona, më ki dy aviona borxh. Ka Qa të drejt. aviona po që kanë për dy dënime, qa po thoni ju? I që të tre me njëri tjetrin, talli karin e mua ju e la. Ja, ja, Ore, po s'u do të Ta aviona është karin, o la, unë i ftova lojë. Qa Nuk është e ki me muhabet? ta vllai. O, o vllaqko, ngjo, avash, mos Ore bërtit. la, unë ma dy lojë, unë a dy dënime. O vllaqko, Është mos e kap bërtit me me skemë. mu, se s'bërtas. Po jo, or vlla, se ti unë nxeve i shparë, la, profesori, Unë s'bër, profesori. në- unë nxeva të Do ne kërkova sigur falje, gjushin gjyta 100 dy pikë profesori do aviona, gjyte 200. Kupton? po s'ti gjushin me udhën 200, çunat profesori aviona, 300. ke dy aviona borxh. Pse të Po paguj qa ti vetëm kanë dy unë? aviona borxh, vlla? Pse të paguj vetëm unë? Po vlla, E po unë paguajni ma dy natë lojra, vetëm unë unë, bëra okej. dënimet unë, bëra dënimet unë. Okej, Po unë shko e paguaj dhe paguva. unë inat vetëm unë. Ja bëra të tre vetënimin. Djersa e djalit. Ti pagujt edhe ti Hajde vetëm çimi inat. çik djersën mua. Po për zotin. Djersa për e zotin. thëbit. Pra nëse ja gjuj. Ore, do vini dëgjoni ato dy O aviona aviona, po na pushkuqi, bënin o kështu. gjigant. Unë për lavje si kështu. Pushkuqi. po sa bëni Si të rëndësishëm këtu. Se kur unë mund O, Klevis. dënimet, qesni jo vlla. Hajde hidhi ato avionat. Se s'do hidhi shpirti vlla, dy aviona janë. Jo, jo, 500, mos ja gjuj jo. Jo, jo, hajde këtu 500 sa gjumi marr më ti. Jo, jo. Si jo vlla? Jo, Po shok. pse Jo, vlla? Pse? Pse? S'ke, jo, e ke bo me dallavere, shok. Qa dallaveri erdhi vetë tjetri. vlla. Dhe tani këtë vje. Veshte, vet. Erdhi vet, erdhi. Klami, respekt. Alvir, Ore, don't erdhi worry. vetë, ore, You know. shok! Qa O, Klevis, po, në gjë ti nati se të mora lojnë unë. O Klevis, veç mos bërtit i sekond. Do në gjë me kujdes. Vetëm i sekond, atëherë vazhdo. O pushkuqi, o gjigant. Me me një me një Gjithë. lëvizje dy dy skema janë. O pushkuqi, mos u harxho, se amon mos Ore, u qa harxho. di, qa di them unë njerëzve, mos më hidhi mua juve vlla. Ë? Te unë bi lojnë O, Klevis, Nazari se kështu i bie. Apo kur unë ma unë dy Klevis, lojë për atë dënimet una. Apo jo. O, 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 Ishin o, të tre ju ala. Me Ti po. te hape lojën, të pyeta Nazar, të hap lojën. Kuqi. Hape the, me gjysmë zëri kështu. Edhe tani Me mi po, dy po. avion ala. Me po po. O, o Klevis, në gjëjë e vlajnë tash. Këto dy s'të aviona, sepse nuk dun, nuk e di qa hanë. Tash i po s'ti udhën këto dy më ki dy aviona borxh, pse me Po, po, pagujt merre vetëm me unë? lëk se që llambaroj the. Do i hedhin atë avion ato, ku do vën atë? Okej, dakor. Po i hodhën s'ka problem, po s'ti hodhën mi ki borxh dy aviona. O do i hedhin, o do i hedhin. Do i hedhin Okej, Fabiola. dakor. Okej. Fabio Edhe Nazari thotë ti hedhi, Nazar do medhsh avionat për zotin. Or direkt. Mora lojën unë, po duhet që fare mua që qa ashtu ti, valla, qa mendon? Na Po bo Klevis, unë po t'i gjujti Nazari do t'i gjuj. O, Po dënimi që na o, ke Klevis, borxh, une, ti- une futa gocën e ujë me udhë dy avione. o. Bo dënime që li ke lënë borxh, që bo sigur i harro, edhe unë kështu do bo Qa, sigur i qa harro. dënime, shu ja kam bërë të nesme dënime, të qa na bëni Jo, kot, jo, qa s'ke bë bo kot. dënim, ke ik, A, ke ka ik, paraqitun pas të mi dy ke aviona, ik nga dënimi, ke ik nga dënimi, ke thënë ta bëj nesër. A ka thënë ta bëj nesër, o Fabelala? O Fabelala? Ah. A na ka thonë për dënimin që Ore, s'jam të të shvirti Allah. Nuk jam Ti mirë, dhe ta lojë bëj dy nesër. dhe A ti thash lutesh atë për mos e aviona, leno, ti qa të vlla thash? që gjiu to. A tha, vlla. Jo qa tipi qesh A na Allah. hiku. Ty ti lutesh Po, për ka bo aviona, ma të vlla. Po mos Se sa ka bo bëj me hiç, dënime, vlla. A jo, me- se ka bo, po. Në Se aviona, ka mos bo sa hiç, vlla. o shok. Se ka bo hiç. Se ka bo hiç. Ka tallë trapi me djersën time. Qa thot ky? Dobrusa. Që ndodhi në erdhi profesori na boni dëmin. Kupton. O vlla, unë ba dy lojë unë që bë, bëra dy dënime rjesht. Tani do hyp borxhun në bank, sa ta gjej profesorin kur t'jetë në i lojë kështu, do gjujt Luan, tre Luana. Ore, po më për ty qa do bësh, o? Ti mund të thyesh dhe bankën. U shit vllai, tamon u shit E ne. kupton, mund të thyesh dhe bankën, o vlla, po do më hedhësh çika do dy aviona djalit. Ore shok. Thyje Nga unë- bankën ti qiqi rob, thyje bankën, mos e vri mendjen. Nga unë nuk e avion. Unë kam unë, unë bëra dy dënime, unë fitova lojën unë. Ate kollitu dy aviona ti, dy aviona Fabiolala. Se na ky hodhi ky djali, kesh manua. E shtina gocën e E ujë. Thyje kena bankën ti qiqi rob bankës ti. O, o Klevis, ishte femër ajo që gjujti, o Klevis, e futa Thuj thuj gocën e ujë. me profesorit gjujt. viti ulli ato avionat e mi. Ku do re? Thuj profes ti ulli. Jo, jo, ti edhe ti, e qa profesor? Ç'pu kam unë ti them atje? Po profe, ulli dy avione varikare. Shi djali është, do t'i japi asgjë djali. I ti thot, kot. Ore vlla, pse apelojnë ti kush i tre? Pse apelojnë? Thash i Unë kemi është na pa dy aviona. dashur, nuk e disha fare për çfarë ishte. Jo, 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 theti, apelojnë. Ku e ke? Është me video këtu. O Klevis, e mbajta fjalën vlla, të futa femër me gjujt në avionat. S'di çaj tu bë, Ore apelojnë me tani dënime. çan mbajte fjalën, e fitova lojën unë, çan na vi ktheni kështu gjeni ju. Na këtu na i ktheni kështu. vlla. O A vlla, ta fitova mbajta lojën unë deri fjalën, llapet. o vlla. shok. A ta Fitova mbajta lojën edhe fjalën. jove. Të thash faleminderit. Tani unë Okej, fitova shiu. lojën o shok. A apelojnë tash se do luj me dënim prap. Jo, jo, dua dy avionat e na Po ç'pun çam intereso mua o shok. I ki avionat me këto. Hap lojë. Po dale si ishi tre, vlla, hajde i çik kjo, së pllaqe gjimi. Po ç'pun kam unë o Unë vlla, s'kam se nuk avion, a shok. Unë s'kam hunë Ke e dy avion. aviona, Unë t'i sjell lek kesh edhe me dash me t'i sjell. S'kam avion. Ti e di. Edhe ky ti sjell lek kesh, unë ti kam çu dy avionat kanë ka 100 euro borxh. Nesër dalin Western Union ti çojnë, hap lojën të lidhim zhivë. Jo, unë jam Shqipëri, unë për vete po ja she Olcit, ja she unë. Se atë natë mu mi fali Klevisi, pranaj. Olcit s'ja bëni dënimin rëp, se mu ma, ma, ama men si unë ma dishin e është në Olcit. Po, mu s'ka bo dënim, o shok. A e di Jo, që s'ka bo dënim? avionat, do avionat. Qa? Loja u hap me aviona, s'u hap me kesh. O shok, mu s'ke bo dënim ti o Devisu. U hap loja, kur Po, fitova unë mos tani u bo hap me kështu hap aviona. loja, djali. hap loja. Mua Po, s'ka bo dënim. Aviona, s'u Kur e hap me kena lek bo, kesh. kur e kena bo, Te hap me kur kollite, e me fitove kesh. Fabelalës Atëre 200 po, vlla. euroshin, Ja, e u e keni mamen, publikun. Mu ma fali 200 euroshin atë natë. a e mamen, kur e ke bo me Fabelalën 200 euroshin, kurse Qa mu 200? s'ma bone dënim. Qa 200, e qa 200, Eh. jep aviona tu leri llavet kari picë. Oh, qa 200, a, sa i mirë jemi Klevis. Eh, po ke kari, dhe. Po, po. Bo dënimin, bo 200 herë si majmuna dhe ta ti hullun avion. Ade mi dha avion ato, se edhe era dhe parë kështu e bëre. Erdhi ai Bobja na dibra. Na, na nxore shkotat për dy aviona motërqir. Erdhi ai Bobja na dibra, më hodhi, jo dy aviona, po tre vlla. Për dy aviona bë kështu ti vlla. Po pa ti hulli ai imi, jo i joti. Po pra, po s'mi hodhe ti me dorën tënde. Erdhi tjetri na dibra i hodhi. Qa ke tha se ti edhe unë më të këtije, bura, aman të keqe tha. Lere këtë tha se ky su fllaqegjis, të tha asgjë. E, po hik pa. Se s'ka mo. I, S'ka mo aviona. Po i pse avion, hap me dënim ti? Po ç'a hap me me kollitje me aviona kur s'ke vlla? Po kote me ta trapën. Si me ta trapën? Si ore të altrapin dhe Olc me Klevisin? Po ti ta E, trapën o. me djersën time? o Klevis, Po ti pse Allah ta hap bëf lojën kush bo zoti. dënimin? Klevis, Allah ta bëf Është mirë zoti. bjeve. Mu Po mi ti pse more, hap lojën kush bo dënimin? S'është mirë djali vlla, për kokë time. Ore ti pse Me di hap kafe, lojën me kush di bo kafe. dënimin? Por hajde mi dy aviona atëre. O Klevis, mu mi Hajde more. na i dy aviona, shu bën ti për dy aviona valla. O Klevis, ja more shoqës time dy aviona, Klevis nuk Ore, di çfarë. kena i shok aty të mjedhin vendin tënd ore Nazar. Jo. Pse? S'ka. më. Ore, s'është mirë djali java, shikon djali. ALC. Ore Po ti pse shok, ta kena- bën, po ti Nazar, kena pse i ta shok, bën kështu, kena i Pse shok ta tit na, a kena i shok tit na bëj dënimin ulla? Do me thënë, nuk, nuk i jedh avionat, e? Njëri Do pa me thënë njëri ti nuk kena i faleminderit. shok që na bë dënimin. Ore, i jedh avionat apo jo? Ore, Po jo, na- leri do na e llafin. bësh Ma ke dy dënimin. aviona, i jedh? Apo si jedh? Thuj profes, thuj profes na bëj dënimin që na ke borxh. Qa dënimit kam borxhe, jo kam bërë dënimin. unë. Ja se ta thot Fabiolana, çfarë dënimi ka Fabi? Jo, Ore, leri dënim, pa baj. Biolalën tani ti, Boja qa? blok ti Unë ju. ba dhe dy i lojën, bëjmë bëra dy dënime rjeshtën. Po. Fabio Lala Po, ka jetë, dy boja aviona blok. borxh për vete O të Fabio, mjedh tani. o Fabio, Edhe ti tregoj do çfarë mjedhësh dënimi tani na ka avion. borxh. Olci, mu mi fali 200 euro, ta s'ta boni dënimin atëherë, se sa ma me. A pra, as ma Mu ka mi ka bë fal. dënimin. Mu tha o Fabio, unë nuk i du 200 euro, dënimin ta kom fal edhe... A nuk ma ka bë u- dënimin? Kurse e ka pas me ty atë natë. Po pra, as ma ka bë U dënimin. menaxher. Hajde mi di çik avionat, hajde, leri llafet, hajde. Hajde më bë dënimin, lej llafet. Hajde mi di çik avionat të dy. Hajde leri bë llafet. dënimin, lej llafet. Nuk kam dënim borxhën, pa hajde mi di na dy Jo, avionat të jo, dy. o, as unë s'kam borxh. As O, Ke dy Kim aviona, Kej. ke dy aviona, sa po mora As lojë. pasë dënim Ore, pse borxh. se bën profja dënimin? Ma keni dy aviona, më ka dy dy Fabio Lala aviona Po dhe shajnë ti. gjitha ne, po ku shajnë ja, shi motrën pjellë, ka i pari dhe i fundit. Jo, ka Keni unë na jo, dy asnjë, aviona të dy asnjë. valla. Olci, këtu ka unë asnjë rob si i fus blok direkt. Mos shani i ri këtu jo. Po DPU se hidhja ti re vlla, pse t'ja hedh unë? Pse s'ja hedh ti o vlla? Pse më thu muti se dhe radhën tjetër Tani ta ri, bëne me hile muti o vlla. Po mi hedhin avionat, mos shani i ri me familje me gjithë. Po hidhja dhe për mua vlla. Ku shanë me Hidhja dhe për familje mua. çunat? Ik se do të fus Mute, blok, blok, më rob direkt. shpia. Se s'kam gacmu na herë. Ashu bravo, blok. Se dhe radhën tjetër s'kam fol deri më sot, të kam respektu ma bëne me hile. Se nuk të tha profesori fare se isha te pa me telefon tjetër. A do Nazar, me hidhin avionat valla. Tani unë po, shok. unë po të lojnë, E se Mos bën shaka. bo si do, budalla, jo, shok, mos bo si Bë budalla, shaka mos bo do, si po, zgjut mua. që si zgjut. A nuk ma boni dënimin, o vlla, që ta fitova Po atë. radhën tjetër A, do. do po, mirë ty se aviona, futën nga ti. tre. Hajde re po dënimin, bo Ta duhet ti ç'a bëjmë na, na lozim na një Po me ta tjetër. lejmë në ty marrë Të për porton herë, si profën dush ti. apo këtë visin apo Po, na ta zanin. lëmë dallavere, këtu ta Pa lejmë edhe krahnësi marrë. ka vlla. Po nuk e pse vjen e më thu mu hidhja avionat se dja gjuj unë për Olcin. Ti si as kushi të më thuish mu hidhja avionat, klevisit se dja gjuj unë. O, o Fabio, o Fabio, Ha. bë shaka dopja burr, les, është, është shok Po i mirë mirë. më vlla, nuk kam asnjë gjë me ta personalisht, po nuk ka pse më thot mu dja gjuj unë për Olcin dhe dja gjuj unë klevisit, a kupton? Bë shaka. Ore, e kam respektuar dhe e respektoj prapë, po thjesht po bëj muhabet, nuk po i tham ndonjë gjë që sa për të thënë, a kupton? Për Zotin s'po e gacmoj, mor, për Zotin. Se sa Ore, se se njoh po. fare, edhe nuk kam nuk i kam shanse të gacmoj dikan që nuk e njoh, a e kupton? Unë nuk gacmoj njëri kur në botë, po ka ndodhur në një muhabet ma para, bre, se ja gjujti për ja gjujti për profesorin, edhe kur unë ndërkohë isha ta ndjek në live edhe tha, i thonte Klevisit, po më tha profesori, a kupton që unë isha ta ndjek profesorin live me telefon tjetër. Jo, sa është shok i mirë, shumë dopja. Po ro. vlla, respekt, është s'kam Edhe asgjë. edhe edhe pre, edhe profja erdhi më shkruajti tha tha you know I love you tha is the older reaction Po vlla, edhe në o, okay. A jemi tu bë shaka në të katër tani? Po po po. Profesori bëni shaka, se unë e di apo si thash asnjë llaf, E dita, bëni e shaka dita. me na nxef në lojën, shkurt. Po po e dita, po mirë Edhe tani po, nuk mirë. kemi pse morim personale në tre klevisi, e ka huj këtë punë, s'ka gale dim se kush a klevisi, ja kupton. Unë s'kam asgjë, unë se thash gjithë llafi deri më tani, ja kupton. Po, po. Po dope, ti nuk ja gjujte për profin, o vlla, se unë isha te e pa, nuk i tha profesori se dia gjuj unë. Ti E kishe lirë. hallin, ti Ara, kishe no, hallin me lirë. mor me, me gjuj unë klevisit ose mi dhan unë lek klevisit. Nuk e kam problem Fabio për lek, për 100 euro apo 200 euro të klevisit se klevisi e din shumë mirë se sa nere i kam bën dhe sa mund t'i bëj se se kam problem o vlla. Na po bëjmë loja, nuk ka nevojë për shembull as të futesh ti, as unë, as kërkush. Profesori erdh, bën një shaka, na futi nga tres me klevisin, ka e pat profesori, se pat ma shumë. Sa më na fut nga tres me klevisin? Po për zotin o, o dope nuk ka qenë profesori në live me ne kur ka thënë, nuk ka thënë. Për O zotin, Klevis, nuk ka thënë vëlla. mos fol me mua, fol me jaranat këtu, unë e kam kry dënimin. Foli me Olci. Ti o kesh mani i mirë, o, se po i them, o, po m'dalin këto. O Mos kesh, po të stresoj e vllai. të si Unë gjuti kryva për ne, punë. o kesh, gjujti për ne. Rob të shtëpis i gjuj o bro, në për të dy s'ma kaj. Rob po si gjuj o. Rob I të gjuan shtëpis. ti për këta. Rob. Hajde A? gjuj. Katër avion, hajde gjuj. Kush gjuj? Profe, Pa, thua ti po i gjuj, të gjuj për këta, unë avionat, katër aviona. O vlla Se profesor. gjujnë katër aviona. Me thonë, Po ai po thotë i gjush ti për ne, ti po i thua, po i gjuj. Tu thua. thonë se t'ja Tash gjun unë gjuj s'man gjun kare. dopja për mua. vlla. Na lozim njëri me tjetrin. Pse gjuj? Nuk ka nevojë më ndërnja Ti po askush i thua, gjuj, po, unë i Fabio gjuj. Lala ty Na gjuaj ti lozim për ne. shef, po. Ti po thua Nuk ka i gjuj, nevojë. s'ma kari, hajde Nuk ka gjuj. nevojë që të bëjmë diskutime që sa është e nevojshme, a kupton? Na lozim njëri për tjetrin me tjetrin, kalojmë kohën shtu, nuk është e nevojshme as ti gjuj unë, as ti gjuj ti, gjithë punojmë, gjithë i kemi një ditë lek në xhep, po bëjmë shaka njëri me tjetrin, nuk kemi nuk kemi për shembull, jo t'ja gjun ki, jo t'ja gjun ai. Ne tani a kujton se më t'ja maj unë di avion atij. Unë thjesht du me zënë se s'm- Po se kam 500. Për zotin, unë thjesht du me ashit pri pri vetja me bë shaka. O vlla s'kam gjë mor. Na si lloj gjuj me unë o Djali mirë, Klevis. o, është djali i mirë, mor, se s'po, s'po, nuk po them në, me ofendua, nuk po them se është djali keq. Unë po bëj muhabet me ta si me qenë di persona në tavolinë. Ore, unë dhe ja gjuj, mër burr, po du ta laj të zehet një herë, dhe ja gjuj. A bash. O dope, ora i bën dënimet ai, radhën tjetër. A ja gjujta unë? Kur ja gjujtë ti në vend profesorit, a ja gjujta unë? Po, sa herë kemi loz me lek, a ja kemi shu unë e profesori lek me Western Union? Po. Tani, tri njerë unë i funit këtë radhë, jo vesh unë i pari, bam, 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 dil tabel qitje Fabiola, Ala, tri njerë i funit këtë radhë. Këtë radhë më takon me najt i funit, si jam ma i vjetri këtu me klevisin. Olci veç bën kështu. Klevis këtë radhë më takon me qani funit unë. Unë aza, Ta kam mbyllë zonë. po merr ata të sufllaqes, do 70 sufllaqe djalë. Jo, du të shesin ishin së vlaqe. Ka i truri djalit i ka i truri se po mbi dy aviona. Nazari do të fitoj loj, por për të kollitur s'kollitet djali. Ade qik dy aviona të djali. Ade djali, go djali, go. Dy aviona me Miro sllava. dope, s'ka problem, o vlla, e lajmë kështu, s'ka problem. Bëjmë gallat Dy nesër. aviona. S'ka rëndësi, ka. Edhe ka pelin Ai e ka ka muhabet, bërë është muhabet i vjetër. I ka ik mendja për dy aviona. Erdhi, erdhi më duket, do të dërgoj aviona. Erdhi, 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 erdhi. S'po del na. A di çik aviona të le? Kush po t'i nis? Po s'dëgjoj fare. Kush po t'i nis o Është Klevis? telefon. Ore ky u tha se do fliste me ne, ky po ky po ka mbyll zërin. o. Më duket se bën sikur flet në telefon. Duam avionat la se është lokali Po ta, fund. e, o, o Klevis, ti, ti nuk je burr për momentin se Olci po flet me profesorin dhe po i bën presion. Profesori gjujti për shef, s'ka pse i bën suportuesit tan presion. Me, thuj tani, direkt. Të më shtë gjuj mu profesori, Olci e keshi se në zanë në gojë profesorin, o vlla, sa gjujt si jem. Ja, tani Olci po i bën, po i bën Hape presion. çik ja, su fllaqe çik, çfarë pyetje re? Ore hape çik zë. Do se ka të drejtë si kërthen. Po shoku, Po çfarë dënimi të kam borxh? o, Çfarë po tallesh ti me mua? pyete Fabio Lalën, pyete. Çfarë dënimi kam borxh Fabio Lala? Po serioz Kishte Fabio. emrin ai. O Fabio Lala, shpjegoja çik se zgërthas dot se Po zgjer Klevis, shumë. ka një një javë ditë, a 10 ditë kur kam qenë në Itali unë, një natë nderk, luajtëm unë e ti dhe profesori dhe Nazari. Dhe 15 vjet. Natë katër, lozëm me Unë ti dhe dënim. profesori kemi loz me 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 triliarda lojra. Kur? Po, që Kur po, atë po. ditë? Kur u qir lopët apo kur u qir viçat vlla? Kur atë ditë vlla? Po kur o, vlla? Unë s'un unë s'un të mushim Ma mendjen një ti. ditë që të vite gjumë, Klevis, që them, më vjen gjumë, ore. Ue, Që kishe, kush thot për gjumë? Ti the papa. Tua ti për gjumë, o sufla që që kishe Po ti shtypur, së gjumi me sekonda, që valla. kishe, jo, që kishe dalur me mondën, e ma men që të kishte lodhur Yy, monda. Ilir Meta, dy aviona. A ti gjujti Ilir Meta, tani bo dënimin. Qa Tani bo dënimin. Po kishe Ja dy hodha, aviona, djale, qa ka dje? Tani bo dënimin, djali. Këto dy avionat. Jure, La, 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 motërshira. la, la. O Ilir Meta, Ju drujt zoti motërshira shqipe. që shashi tu. Tani shko shani Klevisin të bëj dënimin, se do t'ju shirë rob krejtve. Krejtve ju motërshira që po shashit, thujeni Klevisin tani të bëj dënimin. Se ka dënimin borxh, Fabio Lala, ka dënim borxh ky. Po, ta kam thonë 100 herë. Bëj Po. dënimin tani. Qa i të tjerët më shajnë mua, po pse unë i thash Si tyre që shajnë? shashin mu, të vinë të shajnë ty tani. A këta, që po më shashin Ore mu unë i kam bërë, i kam bërë mute, ty të blok, shajnë ata që ty. të kanë sharë, valla. Edhe bo dënimin, se ke dënim borxh. Qa dënimi do bëjë unë, s'kam dënim borxh për të bërë unë, o djali. Mos fol, Fabio Lala, a ka dënim borxh? Po mër burrë ka pas para një njeve. Bëj dënimin. Bëj dënimin. Qa dënimi do bëjë unë, s'kam dënim borxh për të bërë unë. 100 herë si majmun. Qa do bëj ore? Ja pyete Fabio Lalën, nëse të rrej, të kam borxh unë çfarë. Po Klevis para një 10 ditë që burr patëm los unë e ti e profesori dhe Olci, edhe unë me ti, e, unë nuk unë nuk e kisha lojnë. Kjo Olci ta fali dënimin, ku diun ç'a bëhet njëri me tjetrin, nuk ja bën dënimin atë natë, tha do ta bëj të nesmin. Po Ilir Meta, të rrit zoti vllai, respekt. Ore një sekondë, ti thua të më shajnë mua, po po unë s'po them që shani këtë, Jo, shani. jo, ju që më shashit mu, thash për Klevisin, tani shani Klevisin, që të bëj dënimin, se mu po më shashin ta për ty. Tani, me që ti s'ma ke bë mu, të bëjnë të njëjtën qoftë. Ore je mirë ti me turin apo jo ti, qa bëj thua ti, valla? Se unë po i them këtyre shani këtë, shani atë, valla. Po si heshti e vlla, nuk i I heshti. ka nesër modernatorët E tua. di modernatorët, e di, kanë heq. Atë isha të parë, Klevis, kam edhe unë telefon tjetër këtu. Kupton? I morëm avion ato djali. Tani thash unë këtyre shajnë ja për. Hiqi e vlla, bëj blok komenteve, mbylli komentet. Mute o vlla, na, mute. Ti, ti tani ishe tu fol avionat, avionat, avionat. Ore, ka këta tu parë, na i ka shajnë, bërë djali, këta o vlla. motërshira, ta, këta që na duan I fort. ka bërë djali Se të shajnë moderatori, mirë, moderatori, ai shajnë ka mirë, bërë mute. Bilali, mirë Po. profesori, kupton? Rëp më shajtën shparës më bën shosh rëp të shtëpi, skot pa lidhje. Për këta po flasim ne. Kot pa lidhje rëp shtëpi më kanë shash parës, për koktim. Edhe mu rëp më shajtën shparë kur se e gjujt avionat. Ore, s'po i di. lejeni të shajnë, valla, valla, po tani, Po, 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 ikin po. burim kështu, ikin shpejt, valla, dy të moderatora janë ata. Qa do bëjmë më para ata? A di problemi ka tek Levis. Ato që shajnë, ti u bën blok, nesmi të va hek prap bllokun gjithëve. Vrrr, O BCN, e di shumë mirë ky kur se ka bë dënimin, po bo kot. Bo roli ky o vlla, bo Ore, unë tani s'ta kam borxh, o vlla, le që ato Ashe. Fabio Lala. e jo A, që është, ai ka ky unë që ecë shkej me- bohen. Ky hec me skemën, s'kam dënim, thotë vlla, hec akoma me skemën, s'kam dënim. Ore, s'të kam, o vlla, se unë bej lojën ti. Dhe fillon qanti për dy aviona, të lutemi ty për dy aviona. me kot. E di, e di, e di. I them, më tha babi. E, më tha babi mua. A e ma men atë ditë me Silvin, kur bëre O video me Silvin. p9.com, o A e hacker. ma men. Tani ti, se u shpreve keq ti, vlla. Let, let flasim. Mi që më shanit mua, thje ti, kaloni shani Klevisin tani, thot, je? Po pra, se tuti ishin ata që po më shashin mu. Se mu s'më Ore, shajnë vlla. mu, po, vlla. Ata tut, po më shashin mu edhe këtu edhe këty. Kupton? O Po kush të gjithë sha, u shaje ti, vlla. Fali mu. Po pra i thash, ju motër shira ju thash. Tani, thujini Klevisit bëj dënimin ose Kush të sha, u shaje, unë s'po Knaqen. them që, unë si thash njeriu të shaj ty, apo të shaj këtë, apo të shaj atë, apo të shaj atë, apo këtë. Ore vlla, ai e di shumë mirë kur ishte vlla. A kupton, ai e di shumë mirë kur ishte. Kur kur se ka bë dënimin. E di shumë mirë ai që se ka bë vlla, po bë rolin tani. E ma kështu, e ma temën kështu vet, a kupton, jo po kështu, jo the, jo më the, u gëzonin. Qa dënimi kam për të bërë unë, që thua ti të bëj dënimin, se s'po e kuptoj. Po e di veti, ta tha Fabio, ti se pranon. Mos e bëj për mu, mos e bëj, s'është problem. Po qa dënimi jo ta tha Fabio thot ky, o je mirë ti apo s'je mirë ti, vlla? Qa dënimi kam për të Ore bërë? shok, a e ma men që na ke hik që the jam i lodh. A e ma men. Ha, Ti ishe ti me profesorin, unë me Fabion. Bomi loj, e fitove ti. po. Bomi loj tjetër, trafa unë. Po rafa ti po sa qisheve, unë kisha 1000 pikë. Rafa unë, o vlla, edhe pikë ti fitova unë. Ju rafa unë, ty dhe profesorin, të dyve. Edhe se bone, the jam i lodh, jam i lodh, okej, thamë. Do m'ja majt dënimin Nuk Klevis. vazhdum le, nuk vazhdova unë dënimin, dënimin që të vishin këta tjerë të të shashin ty e të të boshin, kupton? Nuk vazhdova unë kështu. Ti ke një orë tani, vëlla. Ke një orë. Një një orë ke ti për dy aviona, për dy Po, aviona po. ti ke një orë. Kurse ti ke Nëse Ti e bëre këtë për dy aviona, valla. kurse ti E ke kuptova, 10 madje ditë. një orë për dy aviona, ti. Me se u lodhe. Po ti, E bëre ti se bëra unë, valla, ti e bëre, nuk e bëra po unë. ti, po ti, Këta erdhën, odhën avionat. po ti. Ore jo këtar, tjerë, ti. Fabio Lala thosh po si odhi Nazari aviona si edhe super. Ore, ore shok, ore Tu Klevis. e kishe Fabio Lalën, po e dëgjoje. Ore, ore Ky Klevis. tjetri, kesh manu a tha, po nuk ti odhën këta të dy avionat, do më kthesh avionat thash. Ore Klevis. Ndërkohë unë kam E marrë disa lojë. herë, e Kuptova disa lojën, herë kam dal para prokurorit unë shok. Nuk mos më hik shumë unë nga nga muhabeti në muhabet, po të flas Po. drejt për drejt. Ti ke 10 ditë që s'bo dënimin. Si s'kam unë ditë për- që për s'po një dënim. orë ti Ku kemi s'pushove. lodhur, unë 4 ditë kam qenë me xhirim me filmi, s'kam lozur. Ku kam lozur? Po, bro, para se të shko, unë po ta them shqip, sakt edhe pastër. E ma men kur ishe me Silvin? A e ma men?